rroga për autonomi, për kërkimin shkencor dhe subvencionimin e studentëve. Në këtë rast, i kërkoj Edi Rams të plotësoj me urgjencë kërkesat e universiteteve. Ajo nuk është grevë e Partisë Demokratike, është greve e sindikatave, por Partia Demokratike, si një forcë politike që mbështet çdo kauz të drejtë, absolutisht do bëj gjithçka për prevalimin, për respektimin e të drejtave dhe kërkesave të tyre. Një përshëndetje të përzemërt të gjithë pedagogëve, punojësve të universitetit dhe studentëve protestues këtë ditë dhe i garantoj se ata janë, do jenë të sigurt në fitoren e tyre.